Do të vi për herë të parë në ambientet e Klan Maqedonisë dhe do të mirëpritet nga drejtuesit e televizionit. Pa dyshim se kryeministri nuk mundej të shmanget pyetjes rreth skandalit të fundit, ku mbashtrua nga dy komedianët rus. Ndjenja nuk është e mirë, pranoi ai. No, definitiv në Gorko çështoto. Definitivisht është një ndjenjë e hidhur për shkak se ndjeni të mashtruar dhe këtë ndava me opinionin dhe shpreha keqardhje. Në Klan Debata i thotë se është sqaruar me autoritetet e Kosovës dhe Serbisë lidhur me bisedën e zhvilluar, por për Maqedoninë e Veriut, siç tha, me interes është dialogu dhe zgjidhja paqësore e dialogut Prishtinë-Beograd. Treba da se najde rešenje ko është e dobro za Albancit e vo Kosovë. Duhet të gjendet një zgjidhje që do të jetë e mirë për Shqiptarët, Serbët dhe të tjere që jetojnë në Kosovë, por zgjidhja duhet të siguroj paqe të përhershme drejt integrimeve evropiane të Kosovës dhe gjithë Ballkanit perëndimor që të përforcohet bashkëpunimi rajonal. Këto janë dëshirat tona. Në Klan Debat, kryeministri Zaev është prononcuar edhe rreth shumë çështjeve të tjera aktuale, sidomos rreth integrimeve euroatlantike dhe marrëdhënieve me fqinjet.